Kryebashkiaku i Lushnjës Fatos Tushë është arrestuar ditën e sotme nga policia pasi Prokuroria Speciale SPAK ka firmosur urdhër arreste për të dhe disa persona të tjerë të dyshuar. Kryetari I Bashkisë Lushnjës Fatos Tushë është arrestuar sot nga policia pasi Prokuroria Speciale SPAK ka firmosur urdhër arreste për të dhe disa persona të tjerë të dyshuar të gjithë këta janë funksionar të Bashkisë Lushnjës. Personat arrestuar janë vartës ose bashkëpunëtor të Tushës dhe biznesmen që dyshohen se kanë abuzuar me fondet publike. Me këtë rast është bërë bastisja e zyrave të Bashkisë së Lushnjës me styre drejtoria urbanistikës, aty ku dyshohet se ka materiale që do të provojnë akuzën e SPAK atë të përfshirjes në korrupsion pasiv të zyrtarëve publik. Ndërkaq forcat e ndërhyrjes së shpejtë dhe RNA kryen kontrole edhe në kadastrën e Lushnjës dhe ndërmarrjen e pasurive publike. Ky operacion do të drejtohet nga Manjula Kajana, e cila vjen pas një hetimi disa mujor në këtë çështje. Është një operacion që do të vijojë jo vetëm në Lushnjë, por do të shtrihet në disa qytete të Shqipërisë. Ishte kreu I SPAK Arben Kraja ai që paralajmëroi se ata që kanë abuzuar me fondet publike do të ndëshkohen. 10 arrestuarit e tjerë përveç kryetarit të Bashkisë së Lushnjës Fatos Tushë janë: Flamur Peqini, Xhemal Hasko, Blerta Turuku, Ani Simoni, Andri Mushaj, Margarita Gjermeni, Bujar Murati, Ibrahim Lami, Bektash Nexha, Gazmen Çela. Urdhër arrestet janë firmosur nga prokuroria e SPAK Manjola Kajana, veç të arrestuarve të mësipër, në kërkim është shpallur dhe vëllai I kryetarit të Bashkisë së Lushnjës, Fatos Tushë, ai quhet Zjarr Tushë. Në polici është shoqëruar dhe nëna e tyre, Hurma Tushë. Nga informacionet që vijnë nga Lushnja, bëhet me dije se ky operacion antikorrupsion koordinohet nga SPAK dhe dyshohet se kemi të bëjmë me disa akuza që lidhen me tendrat dhe shpërdorimin e detyrës. Forcat speciale kanë bastisur shtëpinë dhe zyrën e kryebashkiakut socialist Fatos Tushë, por deri tani nuk ka informacion se çfarë dokumentesh janë gjetur. Gjithashtu dhe shtëpitë e personave të tjerë të arrestuar janë bastisur nga policia. Janë zbardhur akuzat për kryebashkiakun e Lushnjës si dhe 10 zyrtar të tjerë. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka vijuar hetimet për veprat penale korrupsioni pasiv I personave që ushtrojnë funksione publike, shkelja e barazisë së pjesëmarrësve në tendera dhe ankande publike, shpërdorimi I detyrës, si dhe falsifikimi I dokumentave. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka kryer hetime në kuadër të procedimit penal numër 199 të datës 22/7/2020, në bazë të materialit referues nga policia gjyqësore dhe ka vijuar hetimet për veprat penale, korrupsioni pasiv I personave që ushtrojnë funksione publike, shkelja e barazisë së pjesëmarrësve në tendera dhe ankande publike dhe shpërdorimi I detyrës, falsifikimi I dokumenteve. Vendimin e gjykatës kundër krimit dhe korrupsionit organizuar për 11 arrestuarit në Bashkinë e Lushnjës. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka kryer hetime në kuadër të procedimit numër 199. Nga ky hetim u grumbulluan provat mjaftueshme të cilat krijuan dyshimin arsyeshëm se jemi para veprës penale të shpërdorimit të detyrës në bashkëpunim, shkeljes së barazisë së pjesëmarrësve në tender apo ankande publike, falsifikimit dokumenteve kryer në bashkëpunim. Me kërkesë të prokurorisë, gjykata e posaçme shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin e organizuar, me vendimin numër 50 të datës 5/7/2021, ka caktuar masat e sigurimit arrest me burg përshtetësit. Fatos Tushë, kryetari I Bashkisë Lushnjë, I dyshuar për kryerjen e veprës penale, shpërdorim detyre në bashkëpunim. Flamur Peqini, drejtori I ndërmarrjes së pasurisë publike në Bashkinë Lushnjë, I dyshuar për kryerjen e veprës penale, shpërdorim detyre në bashkëpunim. Shkelje së barazisë së pjesëmarrësve në tender apo ankande publike kryer në bashkëpunim. Ibrahim Lami, administratori I kompanisë Loti SHPK I dyshuar për kryerjen e veprës penale falsifikimit dokumenteve kryer në bashkëpunim. Bujar Murati, administratori I kompanisë Euro Alp SHPK I dyshuar për kryerjen e veprës penale falsifikimit dokumenteve kryer në bashkëpunim. Gazmen Çela, zyrtar I ndërmarrjes së pasurisë publike në Bashkinë e Lushnjës I dyshuar për kryerjen e veprës penale, shkelje së barazisë së pjesëmarrësve në tendera apo ankande publike kryer në bashkëpunim. Bektash Nexha, zyrtar I ndërmarrjes së pasurisë publike në Bashkinë Lushnjë, I dyshuar për kryerjen e veprës penale, shkelje së barazisë së pjesëmarrësve në tendera apo ankande publike kryer në bashkëpunim. Blerta Turku, zyrtar I ndërmarrjes së pasurisë publike në Bashkinë Lushnjë, e dyshuar për kryerjen e veprës penale, shkelje së barazisë së pjesëmarrësve në tendera
apo ankande publike kryer në bashkëpunim. Ambasadori I Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Yuri Kim, ka reaguar lidhur me arrestimet që ka bërë SPAC ditën e sotme në Lushnjë. Ajo ka shkruar në rrjetet sociale se duhet të kuptojnë se askush nuk është mbi ligjin. Ndër të tjera, ajo shkrua nëse jeni të përfshirë në korrupsion është koha për të shqyrtuar, nëse ja vlen të shkosh në burg. Ambasadori I Shteteve të Bashkuara në Tiranë, Yuri Kim, ka reaguar në lidhje me arrestimet që ka bërë SPAC ditën e sotme në qytetin e Lushnjës, ku mes të arrestuarve është edhe kryebashkiaku Fatos Tushë. Me anë të një postimi në rrjetet sociale, ambasadori Kim shkruan se askush nuk është mbi ligjin. Ajo ndër të tjera shkruan: "Nëse jeni të përfshirë në korrupsion, është koha për të shqyrtuar nëse ja vlen të shkosh në burg. Nëse jeni të përfshirë në korrupsion, pa marrë parasysh sa të fuqishëm mendoni se jeni, tani është koha të konsideroni ndikimin që veprimet tuaja do të kenë në familjen dhe vendin tuaj. Tani është koha të shqyrtojmë nëse ja vlen të shkosh në burg. Tani është koha për të ndaluar. Askush nuk është mbi ligjin", shkruan ambasadori I Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Yuri Kim, në postimin e saj, ndër të tjera. Edhe kreu I Partisë Demokratike Lulzim Basha ka reaguar ditën e sotme lidhur me arrestimin e kryebashkiakut të Lushnjës. Sipas Bashës, ky mund të jetë një fillim I mbar, por kjo do të varet nga aftësia dhe pavarësia e drejtësisë për të goditur lidhjet e pushtetit me krimin. Kryetari I Partisë Demokratike Lulzim Basha shkruan për arrestimin e kryebashkiakut të Lushnjës Fatos Tushë. Ky I fundit u arrestua nga policia pasi SPAC lëshoi urdhër arreste për të dhe 10 persona të tjerë. Nën akuzat e shpërdorimit të detyrës, korrupsionit dhe falsifikimit të dokumentave. Sipas kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha, ky mund të jetë një fillim I mbar, por kjo do të varet nga aftësia dhe pavarësia e drejtësisë për të goditur lidhjet e pushtetit me krimin. Arrestimi I Fatos Tushës pas denoncimeve shumë vjeçare nga Partia Demokratike të bashkëpunimit të tij korruptiv me krimin organizuar mund të jetë një fillim I mbar, por kjo do të varet nga aftësia, kurajo dhe pavarësia e drejtësisë për ta goditur lidhjet e pushtetit me krimin, lidhjet e hakmarrjes për drejtësi me Tushën, Braçën dhe vetë Ramën dhe përfitimet e tyre të ndërsjellta ndër vite të gjata bashkëpunimi, shkruan kryetari I Partisë Demokratike Lulzim Basha. Prokuroria Manjola Kajana ka depozituar kërkesën në SPAC dhe drita jeshile është dhënë sot për nisjen e operacionit. Bashkia e Lushnjës, kadastra dhe ndërmarrje e pasurive publike janë kontrolluar nga forcat speciale RNA dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Ndërsa nën kryetari I Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili është shprehur pesimist dhe ka sulmuar ashpër SPAC-un, pas operacionit që u finalizua ditën e sotme në Lushnjë me arrestimin e kreut të bashkisë Fatos Tushë dhe 10 zyrtarëve të tjerë të akuzuar për korrupsion. Me anë të një shënimi në Facebook, Vasili thotë se SPAC nuk shën nga afër aferat korruptive të Vetramës apo Veliajt, por shkon në Lushnjën e largët dhe merret me gjëra të vogla. Ndërsa kryeministri Edi Rama njëherë është edhe kreu I Partisë Socialiste shkruan se as Tushë dhe asnjë person tjetër I akuzuar nga drejtësia nuk do të kenë mbrojtje nga Partia Socialiste. Kryeministri Edi Rama ka reaguar për operacionin antikorrupsion të kryer në qytetin e Lushnjës ku arrestua dhe kryetari I bashkisë Fatos Tushë dhe disa persona të tjerë. Sipas kryeministrit dhe njëkohësisht kreut të Partisë Socialiste, as Tushë dhe asnjë person tjetër I akuzuar nga drejtësia nuk do të kenë mbrojtje nga Partia Socialiste. Kryetari I bashkisë së Lushnjës dhe e cili do tjetër I akuzuar nga drejtësia në këtë rast apo në çdo rast, nuk do të kenë asnjë mbrojtje nga Partia Socialiste, e duhet të përgjigjen vetë para drejtësisë, me avokatët e tyre dhe me gojën e tyre. Partia Socialiste u shërben në zgjedhësve, jo të zgjedhurve. Çdo zgjedhës duhet ta di se besnikëria jonë ndaj tij nuk varet nga asnjë individ, por është flamur betejë e Partisë Socialiste për ta bërë Shqipërinë të ardhmen tonë dhe çdo I zgjedhur nuk duhet ta harrojë se flamuri I Partisë Socialiste s'mund të bëhet mbulesa e askujt për asnjë interes apo faj vetjak, shkruan kryeministri Edi Rama. Forca speciale RNA dhe tre furgon të forcave të ndërhyrjes së shpejtë kanë zbarkuar në zyrat e ndërmarrjes së pasurive publike të shoqëruar nga drejtues të lartë të policisë së shtetit. Aty janë shoqëruar disa persona dhe kryebashkiaku Fatos Tushë pasi kjo ndërmarrje ndodhet në godinën e bashkisë. Nga informacionet që vijnë nga Lushnja, bëhet me dije se ky operacion antikorrupsion koordinohet nga SPAC dhe dyshohet se kemi të bëjmë me disa akuza që lidhen me tendrat dhe shpërdorimin e detyrës.
13 muaj pas kallëzimit në SPAK, lidhur me shembjen e teatrit, Partia Demokratike ka kërkuar informacion për ecurinë e hetimeve. Në një prenoncim për mediat, Çlirim Gjata, sekretari I çështjeve ligjore në Partinë Demokratike, si dhe Flutur Açka, deputete e zgjedhur, deklaruan se Rama Velia I kryen 9 vepra penale për interesa korruptive. Zyrtarët e Partisë Demokratike shtuan se SPAK povonohet në misionin e tij. Që kur kemi bërë kallëzimin, ne I kemi ditur këto. Madje edhe tani, pas vendimit gjykatës kryetuese, na rezulton se pikërisht ato që kemi kërkuar ne janë fajtorë. Ne kemi bërë një kallëzim mbështetur në 9 vepra penale, ku janë përcaktuar me radhë në këtë kallëzim personat përgjegjës që fillojnë me kryeministin Edi Rama, me kryebashkiakun e Tiranës Erjon Velia dhe të gjithë të tjerët me radhë që kanë marrë pjesë në këtë masakër që është bërë. Kulturës dhe trashëgimis tonë dhe pasurisë publike. E gjitha kjo në emër të korrupsionit, atë në emër të abuzimit, në emër të shfrytëzimit të pasurisë publike për interesat e tyre personale, për interesat e oligarkisë që ata mbrojnë. Prandaj edhe jemi këtu për t'i kërkuar SPAK-ut edhe një herë e theksoj informacionin se çfarë ka bërë me kallëzimin tonë. Pa folur se ka, nuk e di, më duket mbi 10 kallëzime vetëm të Aleancës për mbrojtjen e teatrit për to. Çfarë ka bërë me këto hetime? Përse SPAK-u vonohet ka shumë, pse nuk ka transparencë? Kuptohet, brenda asaj që quhet sekret hetimor, pra duke ruetur sekretin hetimor, kërkesë e ligjit kjo, po ama një informacion duhet të jepet se ku ka shku, ka thirrur njëri, ka marrë një dokument, ka marrë një provë, ka bërë një këqyrje, vendngjarje, çfarë ka bërë deri tani. Prandaj edhe ne kërkojmë që ai duhet të na e kemi dorëzuar këtë kërkesë dhe kërkojmë që na kthejë përgjigje. SPAK-u po vonohet shumë në misionin e tij. Ne, si Parti Demokratike, përkrajmë çdo veprim, çdo akt të SPAK-ut dhe kujdo qoftë në luftën kundër korrupsionit, në luftën kundër abuzimit. Kjo luftë po bëhet me pikatore dhe shumë e vonuar. Mendoj se ky vendim është një lloj, po them, një lloj këmbane, një lloj këmbane kujtese për politikën shqiptare që të fillojë me një sjellje të re, veçanërisht në trashëgimisë kulturore. Ne gjithë kemi parasysh çfarë ndodhi me teatrin kombëtar, që është një nga aktet më barbare në trashëgimin kulturor, natyrisht e ndaj historisë shqiptare dhe që shkon edhe për kundër identitetit të shqiptarëve. Çfarë duhet kishte ndodhur në fakt? Menjëherë mas vendimit të gjykatës kushtetuese, do duhej që Erjon Velia ose po themi dyshja, po përdor ti ato fjalën e famshëm të tij, Edi dhe unë, duhet ishin përgjigjur disa pyetjeve publike. Përse nuk pritën vendimin e gjykatës kushtetuese për shembje në teatr, para se të shembje në teatrin kombëtar. Përse Erjon Velia e shembje teatri kombëtar kur nuk e kishte në pronësitë e tij? Dhe e treta, ku e gjen autoritetin Erjon Velia për të prishur një aset kombëtar kur në fakt është thjesht një kryetar bashkie një qyteti, qoftë ky edhe I Tiranës? Kryeministri Edi Rama ishte I pranishëm mesditën e sotme në stacionin e gazjellësit Transadriatik. Ai ka deklaruar se ky është një investim I ri strategjik I cili hap rrugë zhvillimit të infrastrukturës kombëtare të gazit në rajonin jugor, ndërkohë po vijon puna për projektin e detajuar për tubacionin Fier Vlori, I cili do të lidh gazjellësin me Tecin. Shumë shkurtimisht dua të them që sot është një nga shumë stacionet e një rrugëtimi që vazhdon për ta kthyer Shqipërinë praktikisht në një eksportues neto të energjisë. Dhe në të njëjtën kohë për ta bërë atë vendin tonë një hapësirë burimesh të ndryshme, të larmishme të prodhimit të energjisë, duke futur më në fund edhe një komponent tjetër në jetën ekonomike dhe sociale të vendit të munguar historikisht siç është gazi. Ne jemi shumë besimplot që tani më është vetëm çështje vullneti, është vetëm çështje vendosmërie, është vetëm çështje këmbgulje, është vetëm çështje pune dhe durimi të madh për të përmbushur një vizion I cili nuk është më
një dëshirë, nuk është më asnjë aspirat e mbështetur në një ëndër, por është një horizont i arritshëm mbi baza tani më të vendosura. Dhe faktikisht edhe procesi i nisur i ndërveprimit për të siguruar një bashkëpunim të qëndrueshëm me një kompani të madhe amerikane, si ExxonMobil, së bashku me Accelerator Energy, është një tregus kuptim plot i faktit se tapi nuk është thjesht një rrugë kalimi e gazit për në anën tjetër të Adriatikut, por është një burim i sigurt i një zhvillimi ekonomik dhe social transformues për vendin në dekadën ku sapo kemi hyrë. Ministra e Shëndetësisë Olgeta Manastirliu ka bërë me dije se të gjitha spitalet rajonale janë pajisur me mamografi. Manastirliu gjatë inspektimit në Spitalin Memorial të Fierit të shprehur se ky investim ka nisur që në vitin 2018 për të gjitha spitalet rajonale që ju mungonte kjo teknologji dhe përfundoi në Fier. Kjo është mamografia e reinstaluar. Dhe kjo është teknologjia e fundit. Teknologjia e fundit. Në vitin 2020 është digital. Rrezatimi është më i ulur krahasuar me aparatet e parshme. Realisht mamografia është një aparatur e cila ishte shumë e nevojshme për spitalin rajonal Fier për gjithë qarkun, sepse në bazë të gjithë statistikave, qarku i Fierit është qarku i tretë i cili paraqet mundshmëri të lartë për sa i përket sëmundjeve tumorale, të llojeve të ndryshme, por ajo që kryeson më shumë është ca mame. Dhe mamografia do të bëjë një zgjidhje shumë të mirë të gjitha grave mbi 40 vjeç, jo vetëm për tu ekzaminuar, po edhe për të bërë depistimin, për të kapur në fazat e hershme. Është një premtim i mbajtur, investimi më i ri për Spitalin Rajonal Fier, aparatura e re e mamografisë, e cila i shtohet zinxhirit të gjithë aparaturave që shërbejnë jo vetëm për parandalimin, diagnostikimin e hershëm të kancerit të gjirit, por i shërben të gjitha edhe të gjithë fuqizimit të rrjetit të sistemit tonë shëndetësor në raport me një program që për herë të parë e kemi ndërtuar dhe me këtë investim në Spitalin Rajonal të Fierit përmbyllim investimet për sa i përket mamografive pra në të gjithë spitalet rajonale nga vitit 2018 deri më tani kemi investuar në çdo spital rajonal pra që mungonte mamografia, mamografi të reja me këto teknika bashkohore. Gjithashtu ky investim pra përmbyll këtë cikël, por sigurisht tashmë objektivi është në eficiencën e këtyre aparaturave në mënyrë që të gjithë mjekët e familjes tashmë të vendosin në programin e tyre të punës përposh gjithë paketave tjera shëndetësore dhe njoftimin, ftesën për gratë e këtyre grupmoshave për të kryer ekzaminimin falas pranë spitaleve, pranë njësive pra të mamografive në spitalet rajonale. Ne jemi të fokusuar për të forcuar dhe për të fuqizuar kapacitetet tona, qoftë për sa i përket infrastrukturës së spitaleve, qoftë për sa i përket teknologjisë dhe aparaturave në çdo spital, me qëllim që qytetarët marrin sa më shumë shërbime të jenë të aksesueshme, por të jenë të cilësore. Gjykata e lartë ka dërguar këshillit e emërimeve në drejtësi KD listën për tre vende vakante në gjykatën kushtetuese. Me ligj shkallës së tretë dhe më të lartë të drejtësisë në Shqipëri takon të propozojë emrat për tre vendet në gjykatën kushtetuese. Gjykata e lartë i dërgon këshillit e emërimeve në drejtësi listën me emrat e tre vendeve vakante në gjykatën kushtetuese. Me ligj shkallës së tretë dhe më të lartë të drejtësisë në Shqipëri takon të propozojë emrat për tre vende në gjykatën kushtetuese. Në mbyllje të afatit 30 ditor për pranimin e kërkesave, Gjykata e lartë thotë se 9 kandidat kanë shprehur interes për plotësimin e tre vendeve vakante në gjykatën kushtetuese. Gara bëhet për emrin e Vitore Tushës, Fatmir Hoxhës dhe Gani Dizdarit, dy të fundit të larguar nga vetingu. Zëvendës kryetari i gjykatës së lartë në datën 3/6/2021
ka bërë shpallin publike për plotësimin e tre vendeve vakante në gjykatën kushtetuese që duhen plotësuar nga gjykata e lartë, si më poshtë. Në vendin vakant që kryohet pas largimit të zonjës Vitore Tusha, mandati plot të 9-vjeçari së cilës ka mbaruar në vitin 2017, zgjidhet gjyqtari i ri i cili qëndron në detyrë deri në mars të vitit 2025. 2. Në vendin vakant të krijuar pas largimit të Zotit Fatmir Hoxha, mandati plot 9-vjeçari të cilit ka mbaruar në vitin 2020, zgjidhet gjyqtari i ri i cili qëndron në detyrë deri në muajin qershor të vitit 2028. 3. Në vendin vakant të krijuar pas largimit të Zotit Gani Dizdari, mandati plot të 9-vjeçari të cilit mbaronte në vitin 2022, zgjidhet gjyqtari i ri i cili qëndron në detyrë deri në muajin mars të vitit 2022. Pas përfundimit afatit tre-ditor të pranimit të kërkesave të kandidatve, kam paraqitur kërkesë për të konkuruar në tre vendet vakante për qyqtar të gjykatës kushtetuese këta kandidat. 1. Albert Demirneli për vendin vakant të krijuar nga larkimi i Zotit Fatmir Hoxha. 2. Alket Jaupi për vendin vakant të krijuar nga largimi i Zotit Fatmir Hoxha. 3. Dimitrula Spiro për vendet vakant të krijuar nga largimi i Zotit Fatmir Hoxha dhe zonjës Vitore Tusha. 4. Ervin Karamuço për vendet vakant të krijuar nga largimi i Zotit Fatmir Hoxha, zonjës Vitore Tusha dhe Zotit Gani Tizdari. 5. Helena Papa për vendet vakant të krijuar nga largimi i Zotit Fatmir Hoxha dhe zonjës Vitore Tusha. 6. Sajmir Visha, pas specifikim për cilin nga vendet vakant. 7. Sander Beci për vendet vakant të krijuar nga largimi i Zotit Fatmir Hoxha dhe zonjës Vitore Tusha. 8. Vat Staka për vendet vakant të krijuar nga largimi i Zotit Fatmir Hoxha dhe zonjës Vitore Tusha. 9. Jacqueline Peto për vendet vakant të krijuar nga largimi i Zotit Fatmir Hoxha dhe zonjës Vitore Tusha. Lista e kandidatëve, si dhe dokumentacioni paraqitur prej tyre, janë dërguar Këshillit të Emërimeve në Drejtësi për vlerësimin e kushteve dhe kritereve të emërimit të gjyqtarëve në gjykatën kushtetuese. Në kuadër të vizitës zyrtare në Hungari, presidenti i Republikës Ilir Meta është pritur në një takim nga kryeministri Viktor Orban. Nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale, kreu i shtetit ka bërë me dije se ky takim ka qenë i frytshëm dhe shprehur i lumtur se vitin e ardhshëm të dyja vende do të festojnë 100 vjetorin e vendosjes së marrëdhënieve diplomatike me rezultate dhe më domethënë se gjithashtu edhe të prekshme. Në kuadër të një vizite zyrtare në Hungari, presidenti i Republikës së Shqipërisë Ilir Meta është pritur në një takim nga kryeministri hungarez Viktor Orban. Përmes një postimi në rrjetet sociale, kreu i shtetit ka bërë me dije se ky takim ka qenë i frytshëm dhe është shprehur i lumtur se vitin e ardhshëm të dyja vendet do të festojnë 100 vjetorin e vendosjes së marrëdhënieve diplomatike me rezultate dhe më domethënëse dhe të prekshme. Ndër të tjera, presidenti Meta bën me dije se gjatë këtij takimi është diskutuar për të thelluar më tej marrëdhëniet ekonomike dhe tregtare midis të dyja vendeve tona. Një takim i frytshëm me një mik të veçantë, kryeministrin e Hungarisë Viktor Orban. E falenderova me mirënjohje për mbështetjen domethënëse dhe pa rezerva që i ka dhënë Shqipërisë për çeljen e negociatave të antarësimit me Bashkimin Evropian. E vlerësova angazhimin e qeverisë së tij për të nxitur dhe thelluar më tej marrëdhëniet ekonomike dhe tregtare midis dy vendeve tona, si dhe theksova vullnetin e Shqipërisë për t'i shndërruar në të njëjtin nivel të shkëlqyer siç janë ato politike. I lumtur që vitin e ardhshëm do të festojmë 100 vjetorin e vendosjes së marrëdhënieve tona diplomatike me rezultate dhe më domethënëse edhe të prekshme për qytetarët tanë, shkruan ndër të tjera presidenti i Republikës së Shqipërisë Ilir Meta. Kuvendi i Shqipërisë ka pranuar kërkesën e gazetarëve që ata të marrin pjesë fizikisht në mbledhjet e komisioneve parlamentare. Mësohet se kuvendi është tërhequr nga vendimi i tij, i cili shkaktoi edhe një reagim të gazetarëve dhe mospranim të kushteve që sipas tyre cënon fjalën e lirë. Kuvendi i Republikës së Shqipërisë ka pranuar kërkesën e gazetarëve që ata të marrin pjesë fizikisht në mbledhjet e komisioneve parlamentare. Mësohet se kuvendi është tërhequr nga vendimi i marrë para disa kohësh, i cili shkaktoi edhe një reagim të gazetarëve e mospranim të kushteve që sipas tyre cënonin fjalën e lirë. Sipas kuvendit, gazetarët nuk mund të merrnin pjesë fizikisht në komisionet parlamentare, pasi disa deputet kishin shprehur shqetësim dhe sinjali i mbledhjeve e diskutimeve do të shpërndaje me regji në një dhomë të veçantë, enkas për pjesëtarët e medjave. Lidhur me kërkesën për lejimin e prezencës fizike të gazetarëve në komisionet parlamentare, si dhe lejimin e përdorimit aparateve celular në ambientet e komisioneve nga ana e tyre,
Kjo kërkes të meret në konsideratë duke u mundësuar atyre aksesin e plot të çdo informacioni për te asaj që mundëson sistemi, thuhet ndër të tjera në vendimin e sekretarit të përgjithshëm të kuvendit të Shqipërisë. Policia e Tiranës njofton se një 40 vjeçar është arrestuar nga policia në Allias pasi në një dyqan ku shitej cigare në pronësi të tij, shiste doza kokaine pas 5 muajsh hetime, operacioni është finalizuar mbrëmjen e djeshme dhe në pranga ka rënë 40 vjeçari Krishnik Halilaj. Policia e kryeqytetit njofton se një 40 vjeçar është arrestuar nga policia në Allias pasi në një dyqan ku shiteshin cigare në pronësi të tij. Shiste edhe doza kokaine. Pas 5 muajve hetime, operacioni është finalizuar mbrëmjen e djeshme dhe në pranga ka rënë 40 vjeçari Krishnik Halilaj. Për këtë person, gjykata e rrethit gjyqësor Tiranë ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg në mungesë. Arrestimi i tij u bë pasi gjatë një hetimi 5 mujor, shërbimet e policisë bën të mundur dokumentimin me prova ligjore të veprimtarisë kriminale në fushën e shpërndarjes së drogave të forta. Ky shtetas u kap në kushtet e flagrancës në zonën e Alliasit, në një dyqan ku shiste cigare pranë banesës së tij, ku drejt vlerës 3500 lekë të rinj për dozë. Gjatë kontrollit të dyqanit të cigareve dhe banesës u gjetën dhe u sekuestruan doza me lëndë narkotike, kokaine, një armë zjarri, pistolet, shuma 42.000 lekë të reja dhe 8.730 euro, një automjet, një motomjet dhe 7 aparate celulare. Materialet ju referuan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Tiranë për veprime të mëtejshme. Petrit Ruka, poeti dhe kineasti i njohur, ka ndruar jetë në moshën 67 vjeçare. A ju nda nga jeta pas një beteje një vjeçare me një sëmundje të rëndë. Petrit Ruka është poeti më i shquar i brezit të tij dhe një nga skenaristët dhe regjizorët më të mirë të vendit. Petrit Ruka, poeti dhe kinasti i njohur, ka ndëruar jetë në moshën 67 vjeçare. Poeti i njohur Petrit Ruka u nda nga jeta pas një beteje një vjeçare me një sëmundje të rëndë. Ai është poeti më i shquar i brezit të tij dhe një nga skenaristët dhe regjizorët më të mirë të vendit. Petrit Ruka u bëj një orqysh me vëllimin poetik, atë dhe u fillon tek zemra, i cili mori çmimin kombëtar në vitin 1983. Prej atëherë ai ka botuar mbi 10 vëllime të tjera me poezi dhe disa vjetra skenar filmash, dokumentar dhe monografi. Petrit Ruka ka zënë vendin e vet në letërsinë shqiptare si një nga poetët më të mirë të saj. Me largimin e tij nga jeta, letërsia shqiptare u mbet një nga burimet më dha të saj që vazhdonte të mbante gjallë poezinë shqiptare. Trashëgimia e tij artistike është një antologji e pavdekshme që nderon historinë e letërsisë sonë dhe e bën atë të pavdekshëm. Në jetëshkrimin e tij ndër të tjera citojmë: Petrit Ruka u lind në Tepelen në 21 i 8 1954. Ka kryer studimet e larta për gjuretërsi shqipe dhe studimet pas universitare për dramaturgji filmike. Akademia e Arteve të Bukura, Tiranë, 1985-1986. Ka punuar si mësues në shkollën e mesme të përgjithshme të Tepelenës nga vitin 1976 deri në vitin 1984, skenarist dhe regjisor në Kinostudion Shqipëria e Re dhe Alba Filmi Studio, Tiranë 1986-1996, drejtor në Teatrin Kombëtar të Fëmijëve, Tiranë në vitin 2000, kryetari i Qendrës Kombëtare Kinematografike Shqiptare nga vitin 2000 deri në vitin 2005 dhe nga vitin 2007 deri në vitin 2008.